Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Sipas rregullave të theksuara në zarfin që dërgoi vëllai i madh në shtëpi për lojën militar, banorët që hishnin dorë nga loja duke hequr ripin do të shkonin automatikisht në nominim. Që për ditës e djeshme, Luizi ishte i parë që hoqi ripin duke çuar veten në nominim, ndërsa edhe Olta bëri të njëjtin veprim. Teorikisht, Luizi dhe Olta duhet të jenë kokë më kokë në nominim. Megjithatë, nuk ka ende asnjë komunikim zyrtar nga produksioni. Kjo situatë është diskutuar dhe nga banorët, ku konkretisht ishte Ermiona ajo që i tha Oltës se ka frikë nga ky nominim. E kjo gjë u mohua nga aktorja. I hyra detit me këmbë dhe i thash Luizit, ty nuk të kam frikë fare, kaq, ka deklaruar Olta.